Me fen djali im ka 10 ditë që merret. Edhe jam shumë një nënë nderuame që djali im merret me fjalën e Zotit, sepse është i ndershëm i gjitha kur dëgjon fjalën e Zotit. Edhe është bërë një predikues i mrekullueshëm. Për këtë arsye edhe s'ka marrë në shtëpi apo në një ambient që predikon për Zotin as femra, as meshi, nuk ka marrë me zor. Predikimet djali juaj i bënte në pranit bashkëshortës dhe të fëmijëve. Po. Bëj thirrje prindrëve të vajzave të besimtare që bëjnë besimin me djalin tim edhe me nuksën time edhe me familjen time. Ta kthejmë mbrapsht këtë akuzë për arsye, sepse vajzat janë të rritura edhe e besojnë li Biblën e Zotit. Edhe Biblia e Zotit është një. Edhe ne nuk jemi në kohën e verit që mos të ketë fe, edhe të ketë përçarje feje. Jemi kohën e demokracisë. Feja është e lejushme. Në kohën e verit nuk lejohet feja.